Në orët e para të së dielës në Leposavic, u tentua të kryhet një atentat ndaj Marko Jablanovicit, antarit të partisë Nena Drashiq, aktualisht ministër për komunitet edhe kthim. Ky është vendi ku një ditë më parë u tentua të vritej Marko Jablanovic, i njëjti ishte në afërsi të këtij lokali në fshatin Soçanic, kur kishte vrejtur një person të maskuar i cili ja kishte drejtuar armën, megjithatë e njëjta nuk ishte shkrepur. Për rastin ende nuk ka ndonjë të arrestuar, derisa policia e Kosovës e ka konfirmuar se me vendim të prokurorit, i njëjti ka shkuar në procedurë të rregullt. Pas këtij tentem atentati, zëvendës ministri për komunitete dhe kthim, Radoiqa Radomirović, ka thënë se qëndron edhe prisi i sulmit në banjë kriminali Milan Radoiqić. Ngjarja tragjike nuk ndodhi sepse sulmuesit i kishte dështuar arma tipit Skorpion. Nuk ka dyshim se pas atentatit që ndron në regjimi Beogradi dhe Radojqiqi e ka u bojt vendas Slavko Simic e Zoran Todic. Dihet gjersisht se unë e Marko e mbështetëm Aleksandr Jablanovicin për t'i sill ndryshimet e nevojshme në Leposavic. Pas i Jablanovic u dakordua në Beograd me Aleksandr Vulinin, Vucicin dhe antarin e Bias Dimicin, që për pak para dhe privilegjet të tërhiqej si kandidat për kryetar të komunës e Leposavicit, Marko dhe Navilli tentuan të rifitonin dignitetin e nevojshëm dhe të merrnin jetën e duar. Si pas njësit të sigurisë në Kosovë, Arben Dashevci, grupet kriminale të dirigjuara nga Beogradi, po tentojnë të kontrollojnë banorët e Verjut që mendojnë ndryshe. Grupet kriminale të cilat kanë qenë të përqëndruara në Republikën e Kosovës para 24 shtatorit, do më thonë po tentojnë me gjdo kusht që të mbajnë në nën kthetra këtë pjesë ku ne e ti po bisedojmë tash. Të gjitha këto provokime vjen direkt nga Beogradi, pra nga pushteti atjeshëm dhe me organet tjera të dirigjuara direkt nga Beogradi. Dhe për këtë nuk e kam asnjë dyshim. Gjatë ditës në Leposavic u tentua të digjet edhe një veturë. Atentate, sulme e djegje të veturave janë raportuar edhe më herët në veri të vendit.